Sulejmani a.s. dhe milingona. Allahu i plot fuqishëm thot në Kur'an: para Sulejmanit u të bua ushtria e tij e përbërë prej gjinëve, njerëzve dhe shpesve, të gjithë radhitur në qeta të gatshme. Kur arritën në luginën e milingonave, një milingon tha: o milingona, hyni në banesat tuaja që të mos ju shkel Sulejmani dhe ushtria e tij, duke mos ju parë. Ai vuri buzën në gaz, duke qeshur me fjalët e saj dhe tha: o Zoti im, më frymëzoj që të jemi njohës për mirësitë që ti më ke dhënë mua dhe prindërve të mi, dhe që të bëj vepra të mira me të cilat ti do të jesh i kënaqur. Më prano me mëshirën tënde në gjirin e robëve të tu të devotshëm. Sura Neml 17-19. Këto ajete hapin horizonte të gjera për ta kuptuar marrëdhënien e muslimanit me botët që e rrethojnë, dhe se si dhe krijesat më të vogla mund të jenë burim reflektimi dhe mësimi. Në ajetin e 19 të surës An-Naml, Allahu i lartësuar përmend sjelljen e një milingone të vogël, duke theksuar rëndësinë e vëzhgimit të kujdesshëm dhe të nxënit nga gjithçka që na rrethon, madje edhe nga krijesat që në pamje të parë duken të vogla dhe të parëndësishme. Ky ajet na kujton se në çdo krijesë ekziston një shenjë për ata që mendojnë, dhe se muslimani duhet jetë i vetëdijshëm për urtësinë hyjnore që manifestohet në gjithçka që është krijuar, përfshirë edhe jetën e krijesave të vogla si milingona. Ky ajet paraqet gjithashtu një udhtim të vetëdijes nga njohja drejt reflektimit të thellë, nga reflektimi drejt mirënjohjes dhe nga mirënjohja drejt veprave të mira. Pra së pari vjen njohja apo kuptimi, më pas mendimi i thellë që çon në mirënjohje, dhe në fund ajo mirënjohje motivon për vepra të mira. Në këto ajete shfaqen dy nivele të dijes të lidhura mes vete: dija e milingonës dhe dija e të dërguarit Allahut Sulejmanit a.s. Dija e milingonës shfaqet në kuptimin e saj për natyrën dhe sjelljen njerëzore. Duke komentuar këtë ajet, Ibn Ashur ka thënë: Sulejmani a.s. u habit që milingona e dinte emrin e tij dhe tha që të mos ju shkel Sulejmani dhe ushtria e tij duke mos ju parë. Pastaj i përshkroi Sulejmanin a.s. dhe ushtrinë e tij si të drejtë dhe mëshirues, duke theksuar se ata nuk i vrasin krijesat e gjalla pa shkak të arsyeshëm. Kjo dije nuk ishte vetëm njohuri teorike, por menjëherë u shndërrua në vepër të mirë, në paralajmërim të popullit të tij dhe në shpëtimin e jetës së tyre. Sa i përket dijes së Sulejmanit a.s., ajo u manifestua në aftësinë e tij për ta kuptuar gjuhën e krijesave, një dije që udhëhoqi drejt mendimit të thellë dhe falënderimit të vazhdueshëm ndaj Allahut. O Allahu i gjithëmëshirshëm, na dhuro dije të vërtetë, të cilën do ta shndërrojmë në vepra, dhe na bëj prej robërve të tu falënderues. Amin.